Shqipëria e vdekur, një shoqëri në dhomën e vdekjes së Lirisë dhe Suksesit. Në fund të gushtit të vitit 2023, Shqipëria vazhdon të përjetohet në një gjendje të vështirë, ku shoqëria ka humbur shpresën dhe ndjehet e pafuqishme për të kërkuar të drejtat dhe për të arritur suksesin. Kjo situatë është e ngjashme me jetesën mes të vdekurve dhe të gjallëve, duke pasur mundësinë të ekzistosh, por pa arritur ta shprehësh identitetin tënd, të kesh një zë dhe të ndryshosh fatin tënd. Për shumë vite, Shqipëria ka përjetuar sfida të mëdha politike, ekonomike dhe sociale, e cila ka lënë pas një gjurmë të thellë në psikologjinë kolektive të popullsisë. Konfliktet politike dhe ndarjet partiake i kanë mbyllur hapësirën për dialog dhe përparim. Korrupsioni është bërë një sëmundje e përhapur, duke e mposhtur besimin e qytetarëve në institucionet e shtetit. Mungesa e një sistemi të drejtësisë të pavarur ka shkaktuar pakënaqësi dhe padurim në mes të popullsisë, të cilët nuk kanë ende ndjerë ndonjë përparim të dukshëm. Situata e vështirë ekonomike ka lënë pas një numër të madh të papunëve dhe një nivel të lartë të varfërisë. Ky fenomen ka rritur ndjenjën e pasigurisë në mes të qytetarëve dhe ka penguar shumë prej tyre të ndjehen të lirë për të kërkuar e arritur një nivel të mirëqenjesë dhe suksesit. Me një sistemin arsimor të dobët dhe mungesën e mundësive të barabarta për të gjithë, të rinjt janë të braktisur në një shoqëri ku nuk kanë mundësi të zhvillojnë potencialin e tyre maksimal. Kjo situatë ka shkaktuar një humbje të madhe të kapitalit njerëzor dhe ka ulur shpresat për një të ardhme më të ndriçme. Shqipëria ka pasur në shumë raste të historisë së saj një shpirt rezistent dhe krenar, por aktualisht kjo rezistencë ka humbur shkëlqimin e saj. Populli ndjehet i braktisur dhe i izoluar nga liderët e tyre politik, të cilët duket se janë të përfshirë në një lojë të pashpallur pushteti, pa u kujdesur për interesin e vërtet të qytetarëve. Megjithatë, çdo ngjarje negative sjell gjithmonë edhe një sfidë të re për të ndryshuar situatën. Shqipëria ka ende burime njerëzore të pasura, trashëgimi kulturore të shuar dhe potenciale të padiskutueshme. Në këtë kohë të vështirë, është koha e duhur për të mobilizuar forcat, të ndërtuar lidhje të reja dhe të synojmë së bashku për të krijuar një shoqëri më të lirë, më të drejtë dhe më të suksesshme. Për të arritur këtë qëllim, nevojitet një përkushtim i plot për të luftuar korrupsionin dhe për të arritur transparencën në të gjitha nivelet e qeverisjes. Kërkohet një sistem arsimor i avancuar dhe inovativ, i cili do të investojë në të rinjt dhe do t'u japë mundësinë atyre për të ndjekur aspiratat e tyre të mëdha. Po ashtu, është e domosdoshme të krijojmë mundësi të barabarta për të gjithë në tregun e punës dhe për të inkurajuar iniciativën private. Në këtë mënyrë, do të sjellim investime të huaja dhe do të krijojmë një mjedis të favorshëm për zhvillimin e bizneseve të vogla dhe të mëdha. Në mënyrë që të krijojmë një shoqëri më të drejtë dhe më të lirë, duhet të ndërtojmë një sistem të drejtësisë të pavarur dhe të forta, që të sigurojë një zbatim të barabartë të ligjit për të gjithë. Një të tillë do të ndihmonte në rivendosjen e besimit të qytetarëve në institucionet e shtetit dhe do të jepte një ndjenjë sigurie qytetarëve për të kërkuar të drejtat e tyre. Në përfundim, Shqipëria është në një gjendje të vështirë, por ka ende shumë potenciale për të arritur një të ardhme më të ndriçme. Është koha për të punuar së bashku për të ndryshuar këtë situatë dhe për të ndërtuar një shoqëri më të drejtë dhe më të lirë, ku secili qytetar ka të drejtën dhe mundësinë për të shprehur identitetin e tij, për të ndjekur suksesin dhe për të ndikuar në formën e fatit të tij.